Barcelona-Juventus janë finalistët e Ligës së Kampioneve për këtë edicion. Italianët kanë shkëlqyer këtë sezon dhe arrin një finale të Champions pas 13 vitesh. Në Santiago Bernabeu, Juventus ka zhvilluar një ndeshje madhështore duke i vënë në vështërsi madrilenët, ndonse ishin ata të cilët kaluan të parët në avantazh në minutën e 23 pas atij ekzekutimi të saktë 11 metrashit nga Cristiano Ronaldo. Goli realizuar i jep një tjetër impuls lojës Realit, por Juventus reziston mjaft mirë. Pjesa e dytë nis ndryshe për italianët. Janë ata të cilët kontrollojnë lojën, duke mbyllur thuajse çdo hapësirë për vendasit dhe në minutën e 57 Juve barazon me Alvaro Moratën. Goli godet psikologjikisht madrilenët dhe është në dy raste kapiteni i tyre, Casillas, që ka shmangur golin e dytë të italianëve. Përpjekjet të dëshpëruara të Realit në minutat e fundit, por pa rezultat. Barazimi 1-1 favorizon italianët e Juventus, të cilët do të përballen në finalen e Berlinit kundër Barcelonës, e cila më parë eliminoi Bayernin me rezultatin e përgjithshëm 5-3. Ndërkohë mbrëmjen e sotme nga çiftet Dinipro-Napoli, ndeshja e parë në Napoli 1-1 dhe Fiorentina-Sevilla, ndeshja e parë në Sevilla 3-0 për spanjollët, do dalin edhe dy skuadrat finaliste të Europa League.